moderatorit e njohur Bora Zemani, është një emër mjaft i komentuar në media nervoz. Në fillim të kësaj jave, ajo ka ardhur me një ndryshim duke eksperimentuar me ngjyrën e flokëve. Ajo ka hequr dorë nga ngjyra e kuqe dhe ka vendosur të bëhet brune. Edhe pse shumë e komentuar si kokë kuqe, Boros i shkon edhe të jetë brune. Me së duket, këtë ndryshim të saj e ka mirëpritur dhe shumë djekës ku nuk munguan komentet pozitive, duke e vënë pa bukurinë e saj. Nga ana tjetër, juri kujtojmë se Bora Zemani është një lidhje dashurie me Donald Veshajn, lidhje cila shkon për mrekulli dhe së fundmi ata ishin në pushime bashkë me Romeon dhe Heidin.